Trektyre në Sud, tani pas fotove të ditës, për një temë shumë interesante, për një shfaqje vërtet interesante, Gaxho, Gaxho, premier të kujtim së paj vogli me dramaturgun e tonë e zire do t'jemi në studio për të zbuluar qysh në titull këtë dram e cila do të na përfshi të gjithë, që lidhet me një histori të vërtetë, apo jeton fillimisht mirë se na erdhe në studio. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, na e shpjegoj pak këtë të se dhe me Alonën, po luani pak me fjalën. Po, ngacmon. Po, mas pari për ata që nuk e dinë, un kam qenë njëri prej atyre që se kam ditë, Gaxho është një term që romët e përdorin për krejt jo romët. Për jo romët. Ose për ata që nuk janë romë mjaftushëm. Pa le ta them pak në Shqipën, në Shqipën, do më thënë le ta them pak në term që ne gaxhije kemi dhe ne e përdorim pak më shumë si, si është më e dëgjuar në base për veshin në teritorin punetën. Po për ishtë term ndërkomtar, do më thënë tek ne gaxho ju thojnë. E gaxho. Me gjasë në Fransë kanë tjetër, tjetër theks. Dhe është term pejorativ, pra, si ne që kemi termat fys për romët, edhe ata me gjas kanë kriju një term që... Për jo romët. Për jo romët dhe për romët që nuk janë, ose që kanë humbë rrugën e romizmit, kështë që kanë dalë prej, nuk janë mjaftu shumë romë. Dhe e kemi marrë këtë titull, sepse konsiderojmë që mas pare si term më është duki bukur, për është të një, e kemi dhe një titull dytë që quat The Young Europeans, që është një loj parodie me atë, nuk di nëse ju kujtohet bas shpallis pavarësis Kosovës, ose në atë periud filloj një video promovu se shtetit Kosovës, ku tritë e Kosovës prezentoshin si engjujt, bukur, djemë dhe vajza treja, dhe thjesht ne kemi bo përpjekje me sjell një loj paralelizmi me realitetin. E realiteti është që kjo rini që po prodhojmë që kemi aktualisht jo vetëm Kosovë, por edhe në Shqipëri, është vërtet e dhunshme, është rini e cila, më thonë, është krejtësisht e ndryshë prej ati imazhit të asaj të dvidës. Jo, jemi duke parë dhe ju, këto janë momentet e provës që keni filluar që dje, sepse shfaqja do tjetë të djelen, dhe ajo që në arra në sy ishte, duke që nëse jemi dhe media vetë, po ku në lidhë në gjithë shka, është që një media lokale ka nëzirë një lajmë të rem, ku një burë me pamje të një gruaje, po i vjetë fëmijët në Kosovë. Pra kjo është paka shumë, më mesa kemi kuptuar ne dhe thelbi i gjithë shkaje, pra ku pas thelbis edhe gjithë drama e pjesës. Pra në vitën 2019, kujtojmë, në Kosovë regjistrua një seri sulmesh fizike mbi një grua rome. Ajo ishte një refugjate që për para disa javësh ishte kthyer dhunshëm dhe temi nga Belgjika në Kosovë dhe po përpiqet të adoptojë në shoqërinë dhe me mjedisin e ri. Dhe disa ditë pas kthimit, pra, ndodhë kjo situatë. Po ky është, kështu zhvillojnë drama, këtu e mërë spunton? Kjo është baza, po edhe dramas, por ato kanë qenë vërtet pamje kështu dramatiket me cilat u konfrontum kretën e në Kosovë, sepse njerëzit natyrisht ishte hera pa nështë kur e shinim grupe të rish të ke shfaqin brutalitetin edhe dhunën në mënyrë aq drejt për drejt edhe atë bi një grua dhe më duhet të them që në këtë loj në nëzitjen e kësaj dhunës, provomimin e dhunës, ndikun edhe mediat e papërgjeqme. Po sepse fabrikuan këtë lajm të rem, pra? Ishte një media lokale e cila e publikoj lajmin e rem dhe aji lajm pastaj u bërë të mediat Shqipëri dhe pastaj kur u bart te disa media pak më kredibile në Shqipëri, u sol edhe në Kosovë dhe kështu. Titulli një burr me pamje gruaje qarkulloi edhe këtu dhe e bënte jepte një histori xhalo, e bënte pak një shumë mitike dhe ajo këtu roqi shumë vëmendje dhe mbas u bën lajm shumë i klikuar. Si zhvillohen ngjarjet në dramë? Sa aktor ka? Si përfshihen ata me njëri tjetrin? Ka një aktor kryesor? Po ka një aktore kryesore që realisht e përfaqëson, e prezenton këtë personajin e kësaj gruas rome dhe kemi edhe 4 aktorë tjerë, janë 2 nga Tirana, 3 janë nga Prishtina, pra është një bashkëpunim Kosovë-Shqipëri, i cili ka njësë tashe mbi një muje gjysëm, ndërmjet qendrës multimedia të Prishtinës dhe teatrit kombëtar eksperimental në Tiranë, dhe është prej bashkëpunimeve të ralla, më stem prej të parave Kosovë-Shqipëri, spakun Tiranë-Prishtinë. Sepse e dim që gjithëherë kër kemi ndryve ministrash e
ndryshimi qeverisht vazhdimisht në shkruan do protokolle kështu bashkëpunimet kulturore, por ngelin letra, por ky është një shembull i mirë që po japim për te themi vullnetit dhe për te asaj birokracisë politike që prodhohet qeverit tonë, është një shembull i mirë i bashkëpunimit, dhe unë besoj që publiku ka me pa një shfaqje të shkëlqyeshme, se e di që do duhet t'ingloja pak, t'isha pak ma modest, me gjithat prome pash një provë të plot dhe vërtet kështim bo punë. Regjizor është bashkëshortja juaj, si shtë do gjithmonë, në? Është, po, bashkëshortja ime, dhe regjizorja. Kylloj, në të bashkëpunimi edhe jashtë familje, se zakonisht, edhe që nuk vjen për të parë, a, kene vizitë. Ja, naturisht, me Bletën bashkëpunojmë regullisht për këto vitet e dhjetet. Pak ma shumë vite. Si, sa gjatë është shfaqja? Është një shfaqja impenjative, është shtrirë në kohë, shfaqja që do të gjithet në skenë? Zgjatë rrëth një ore, 5 ose 10 minuta, sepse mërëm, u zgjatë pak ma shumë, kanë edhe 2-2 prova. Dhe ka shumë elemente muzikore në te, ka vizualisht ishte e bukur. Po skenari si është ndërtuar? Si? Skenari. Do më thënë, le temi dialogjet, po... Nuk është dramë konvencionale, ne kemi një termë që quajmë post-dramatike, ose dramë post-dramë, kur rëfimi është i copëzumë dhe i dhomë, i jepet përmes skenave, imazheve, përmes rëfimeve, dialogjeve, pra nuk ka një rëfim shumë lineal, por me gjithat ekziston një strukturë e cila është let e kolaj e qasëshme prej publikut, nuk është fokusit tek trit, por ajo që po është mërëm është që unë besoj që kam ju interesu shumë publikut. Me qatë duke që ju keni shumë për zemër këto mesajët e forta, sepse ne kemi diskutuar dhe këtu në program dhe për Handke Project gjithashtu që edhe i ishte shumë provokues gjithashtu dhe edhe kjo naturisht është një mesaj shumë i fort, pra mendojnë që arin aty ku duhet në përmjet dramës një mesaj gjithil, pra është komunikativ, kapet më let nga publiku? Po, unë besoj që po, të teatrë ngellet me gjithat një alternativë, kështu një zoj tret, kësha me thonë në shëqni, në një ambient ku informata vjen në formate ndryshme dhe imponot prej burimeve të ndryshme, teatrë me gjithat ngellet një zonë pak ma kredibil, edhe për faktin që shfaqja teatrore do kohë për më realizu, ne nuk ashtë që kemi si televizioni mundësin me plasu informata shumë shpesh, kërë që kujdesimi që atë mesajat informat që kemi me komuniku me publikun, me përpunu mire dhe me e plasu në mjërë të diniteqme. Kjo zdo të thëtë që ne gjithmonë ja qëllojmë, por në rastet si kjo e kemi një loj sigurie, sepse një loj parimin punën tonë është pozicionimin në anën e viktimës, temi. Ju jeton një dramaturg me eksperiencë. Në Shqipëri, vitet e fundit ka një tendencë për të pasu një volum të madhë shfaqesh. Është teatrosh, të cilat sjelin shumë shfaqe. A rezikojmë që me këtë volumin e madhë të shfaqeve ta ullim pak cilësin? Po, mendoj që ajo do të duhet të shkon të krahas. Ajo që e shosi evidente problematike në skenën teatrore në Shqipëri është mungesa teatrove të panvarona. Sepse panvarësisht cilësis dhe panvarësisht... Qëfar do të thotë, ja, për një shikusit, jo gjithë shikusit e dinë qëfar do të thotë teatro i pavarë? Teatro jo institucionale, pra teatro që mund të finansohen nga shteti, por që operojnë të panvarura dhe... Nuk drejtori nuk e zgjedhë shteti. Po financuar nga shteti, nuk janë më të pavarë. Ska lidhje, kjo është konceptit i teatrit pavarë. Qendra Multimedia tje financot dhe prej donatorve tjashtëm, por edhe prej Ministrisë Kulturës. Por logarithënja shkon atje. Se mos ke teatro privat, për shumbu? Po teatrot privat, mandej, janë ofër teatrove komercial. Por kur ke teatr privat, Parisi, për shumë, është një vënd, një Franca, është një vënd që ka shumë teatrë privat dhe nuk e ka shkuar keqë, po ta mëndosh, ka funksionuar? E qartë, për janë gati tri kategori, teatrët publike, teatrët skena e panvarur dhe teatrët private, ku unë si biznesmen kam parë dhe vendosi me bon shfaqe, me gjithat ato kryesisht
orientohen ka përfitimi, domethënë, sepse ai është teatr komercial, si nën komedi. Është një lloj teatri kështu, pra i funksionuar siç është në Kosovë apo. Eksakt, një artist, më fal, nëse një dramaturg i mirë, le të cili do të qoftë ai ose një dramaturg, do të vërë një shfaqje në skenë. Pse duhet patjetër që të ketë mbështetjen e institucioneve ose jo për ta vënë atë në skenë, mund të ketë mundësira tjera. Për këtë e kisha, po që është megjithatë arti i shtretë, shënë një shfaqje teatri tek ne ne kushton diku rreth 50.000 euro për realizim në plotnin e saj, ndërkohë që kuptoj këtu që buxheti total i teatrit eksperimental për këtë vitin për program është rreth 60.000 euro. Domethënë është ju cilën model do këshillonit më shumë për ta mbyllur? Domethënë eksperjenca juaj, le të mbetet edhe kjo një lloj këshille edhe për ë cilën model të bashkëpunimit teatror? Po një skenë teatrore natyrisht duhet të jetë kisha më thonë, vibrante në kuptimin që ajo natyrisht funksionon me, me modelin e teatrëve publike, sepse teatrët publike kanë edhe ansamblet dhe mundën me, me gjeneru edhe publik ma shumë. Për ndërkohë një skenë e pavarur ashtë e domosdoshme, sepse pluralizmi kulturor zhvillohet në atë mënyrë, pra një skenë kulturore pavarur e nxit edhe skenën publike, sepse institucionet e shtetit din me qenë dembele, nëse rrogat fund mujt vin, dhe më thonë, prodhohet një farë lloj dembelie, skena pambarur e nxit. Proces që nuk është mangë dot. E motivon, pra ndaj një lloj kombinimi, po unë mendoj që këtu ka potencial, natyrisht vetë se do të pak vëmendje prej institucioneve publike, sidomos vëmendje për skenën e pambarur, dhe unë besoj që potenciali ekziston sepse ka artist të mrekullueshëm. Një model që ka funksionuar shumë mirë dhe po funksionon shumë mirë me sa duket edhe në Kosovë. Mirë, ne vërtet të falenderojmë edhe suksese për dielën atëre. Shumë faleminderit, shpresoj që edhe publiku ka me ardhmë me pas shfaqjen. Atjetër besoj që do të jeni nga shfaqjet mjaft ndjekura, shumë suksese. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit. Dramaturgun e njohur jeton në Nezire.